shokët, mirë se vini në një video tjetër. Unë jam Gjemali edhe sot jemi këthy edhe në një video tjetër. Shikini po shokët edhe shikini edhe pe titullit sot këmë me po një video. Këmë një shumë video të vjetra kanalin Gjemali TV pjesën e dyrë. Kështu që mësërni me po like këtë video, mësërni me po subscribe kanal, me po notification të zonë, share, comment këtë video edhe dhe me po të qeni të një shumë video të vjetra, like, me po share, comment edhe mësërni me shumë të tri kanalit të me po të tjera që jam Persian Gaming, është Gjemal Gaming TV, Send Gaming TV, me shumë me po subscribe, me po notification të zonë, me po like video, share, comment edhe të qeni po shumë të atë në kohë në tëmë description një të video që së përzoni kanon të temë në ka posë të zërë, ka posë që e më dhe në dajnë në posë të zërë, në posë të zërë, në posë të zërë, në posë të zërë, të që shqovë të zori përë është ajë, në pëndirë shumë, se që të të prasë të zërë, e në të ta, në të që kumë, e në posë të në të në të në okej, shuk, jemi këthy, dash, qysh pesheni shuk, atë shukin po, pra, për e titullin të pesheni, pra, unë bëgë të monitori i ri, LG Gjemal Gaming TV, dhe në tëmë këtë video, shuk, e po, në më dhe të shkoj të dhe të shkoj me njëhe, dhe kanali Gjemal Gaming TV, dhe me thone po në po, pra, shuk, tash, kena me qërë që të mos të një shumë po, e më, si tash mu që sas jemi që s'kemi bo video që të që të ashtu kome unë e video në shok e kom bo po vetëm kome postu që të që tash edhe këtë video kur ta bëj duhet me editu vetëm pak shok duhet me editu shok që të që edhe këtë video kome post që shok shumë pun pra tash këtë video kur ta kryu shok duhet me editu me njëhere edhe do me thonë ma vëndë, do me thonë delë për disa minuta se edhe një une i bëj video vetëm e këshyri të zoni gabime nëjsen më s'kun full edhe nëjsen tjetër kështu që edhe i postojme njëherë po ajo video është shok që jem të thonë Persian Gaming është i e gjiru me para disa orëve për tash jem të e bo do me thonë edit jem të editu kështu që nështa kam rëm i diku delë ajo video se e ka dhe disa sene tjera që s'jam bashkë mirë po do me thonë s'mu ka do kështu në video që e mirë, kështu që nështë ta nuk e postoj ato, ko me bënë një tjetër, po ma shumë që e postoj ato, edhe editoj me njëherë, edhe e postoj, dhe me thonë me dalë për juve, kështu që mos të bim shuko, vetëm pritë një atë video, dhe me thonë ka me dalë ma vënë ajo video, jo tash, se tash edhe këtë vlogën shok që jem të e bu, për osë të dështë 15 prili, edhe dhe me thonë, tash me njëherë unë jam të e bo këtë video për dirgjit sa ta editoj kam e bubin 5 minuta dhe isa del video ja 8 minuta 5 edhe disa del në YouTube atër kam e zbo pak shumë se duhet me editu pak video nuk kom shtin rrim të me thonë masi që së njerë për njëherë nuk kom vynët po vetëm e kom rrën qëtu është firmas LG që që kjo ke shok, dhe me thonë tash, mos kom najsen shka mi ju prezentu me setupin, vetëm e po ta synim, dhe me thonë, që të kështu që ta gjeni video tjetër dhe këdhejemi për sëri.
Okej, shok, jemi këthy, pro. Shok, do shta me gjithë një video tjetër, po nuk ato mbo dishka interneti, shok, shumë mirë, edhe... Së më qelët video, dhe me thonë së më qelën shumë fatët të më nevda, dhe me thonë video, se atëve, së më mujë me gjithë në e video të mirë, dhe së më bënë internetin, edhe nuk pëllë qohë, hëse di, shtu që tash për përfundojmë qëtë video, nësë që ka përshimë, mos arën me bo like, mos arën me bo kanalin, subscribe, me bo notification zone, edhe me bo like, me bo share këtë video, edhe comment, edhe ju që e një trihit mi këtë video të vjetra, me ju bo like, share edhe comment normal edhe te tri kanalet do me thonë Prison Gaming edhe Gjemal Gaming TV me shku me e bo subscribe, me e bo notification zone, me i bo like video, share, comment edhe te sponsori jon Sam Gaming TV kështu që shkën i bo në njëni video në por, dje kemi postu shok zdi nëse e kini pa edhe në poshtja u lëdo me thonë titullin e filmi që kemi bo në qëtunën edhe shkoni këshoni bëni një like te kanali Prison Gaming, është e postuar në ajo video, po titullin ja u lëm description. Nëse mund me gjet linkun ja u lë edhe linkun. Kështu që shok kjo ka video ja në rrjetet sociale në Facebook, mund jeni me gjet me emrin Gjema Leslio, edhe në Instagram Gjemal.Leslio, çoma në friends Facebook, çoma në follow në Insta, edhe shihemi video tjetër. Tung tung, peace out.